Do të vërtet do ta kuptojnë rëndësinë e momentit, edhe do të ulen, do të bisedojnë, do t'ju ikun bllokadave, do t'ju ikun refuzimeve dhe do të vinë me konsenzuse, me propozime konsensuale. Fatkeqësisht, në atë rundin e parë, nëse mund të them kështu, nuk ka pas emra të tillë, përpos përmendja e zotit Murat Jashari, nuk ka pas ndonjë emër tjetër konsensual, i cili do të pranohej nga një spektër më i gjonë. E shpresoj që këtë rast edhe Lidhja Demokratike, pse jo, do del bashkë, kishin mirë bashkë me parti tjera opozitare, para se gjithash me Partinë Demokratike, me dalë me një emër s'pari ju konsensual, mes juve ose me dy emra. Me dalë me emër LDK? Po, absolutisht, LDK-ja dhe PDK-ja dhe AAK-ja, pse jo, si opozit, me emër të tillë, apartijak, të pa afiluar me partitë politike, i cili vërtet do ta sfidonte Lëvizjen Vetëvendosje dhe një emër të cilin vërtet Lëvizja Vetëvendosje do ta kishte vështirë që ta refuzonte. Dhe shpresoj që në një situatë të tillë edhe ata, edhe për shkak të presionit publik, do të lëshonin penë, se mund të them kështu, kushtimisht dhe do të.